Atë të përshëndes edhe njëherë nga Gjakova. Faleminderit që pranove të bashkëbisedojmë. E dim që je shumë larg dhe ndoshta këto pak kohë që na kushton neve, dim që janë shumë të rëndësishme, si për mua personalisht për televizionin, po të njëjtën kohë edhe për shikuesit e televizionit Syri. Fillimisht uroj që t'jeni mirë me shëndet. Ajo çfarë unë dua të pyes është se çfarë ndjesie të ka dhëruar Fanela Kuqezet? Kur juve keni luajtur për kombëtarën, cila ka qenë ndjesia që të ka dhuruar ajo Fanel? Spari janë, le të themi, kur ne jemi larguar familjarisht në Zvicër, nga gjysa e viteve 90-a, fundi viteve 90-a, ku kam fillu më ndemen me përcel futbolin, le të themi, me një interes shumë më të madhe, edhe duke pas skuadrat të cilat kombo tifo. Mandej, kur lushin ekipet kombëtare, Fanela Kuqezi përfaqësoi, këtë le të themi, simbolet tona, identitetin ton, që nuk ishte të bëjë vetëm me përfaqësimin e shtetit shqiptar. Edhe në një moment, kur kom thënë, isha shumë i vogël, më thonë, nëse kam një mundësi me përfaqësu Shqipërinë apo shqiptar, do e bëj këtë me gjithë qef. Mandej edhe futbolli më është hapur, le të themi, mundësia me shku në Paris. Kishin filluar disa lojtarë të Kosovës me u bashku me ekipin kombëtar nga Arjan Beqaj, Besnik Hasi, që kanë qenë të partë. Edhe mandevën e kam qenë nga kakt partë të Kosovës që më bashku edhe prej atëheshit ka qenë, le të themi, një nga knasi dhe krenarit më të mdhaja jo vetëm të karierës time, po edhe tjetës në përgjësi. Po të njëjtën kohë dim që një klub i zemrës është edhe vllaznimi për ty. Të njëjtën kohë kemi edhe ne Fanelën Kuqezet. Kjo fanel për ty, sa peshon? Ja, është se cili në çfarë do qytetit që vjen është nëse je i sportdash edhe i lidhur me qytetin tënë edhe me klubin e qytetit, në mënyrë automatike bën tifo me klubin e qytetit. Ne duke qenë Gjakovës, pa tjetë duke qenë edhe, le themi, pjesë një nga klubet më të vjetra, më tradit prej 1927-shës, me gjeneratat, le të themi, shumë të mira që kanë kalu për para, duke qenë një klub i suksesshëm deri në katë ligën e dytë të kohë Jugosllavisë, duke qenë edhe një klub i parë në kohë Jugosllavisë që ka luajtur me këto ngjyra kuqezi, ku ishin deri diku shumë tabu dhe shumë të, le të themi, delikate e të ndaluara për të përfaqësuar këtë mënyrë. Është normal që kam qenë gjithmonë i lidhur me klubin e qytetit tonë, i cili në nivele të tilla ka përfaqësuar vllaznimin si Gjakovën në mënyrën më të denjë dhe më të jashtëzakonshme të cilat mund të jenë. Pastaj edhe siç e kam përmendur se klubi e ka edhe një edhe në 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 le të themi në jetën time një pjesë të veçantë sepse ju si që dirë kam të dy prindrit të Gjakovës, babi në agimin nga familja Cana dhe nana nga familja Vula, dhe babi ka qenë shumë i vogël kur largu nga Gjakova, dhe mandej është rritë në Prishtinë dhe ka filluar moshat me klubin futbolistik Prishtina, dhe mandej në fund të viteve 70-a, në fillim viteve 80-a, ka ndodha jo, le të themi, ishte moment i vështirë pak politik për këta që janë pak më të ri, këta që janë një gjeneratë pak më të madhe e kanë përjetuar atë moment. Ka pas shumë represione edhe në botën e sportit ka ndodhur që për shembull në Prishtinë kishin larguar krejt shqiptarët nga ekipi i Prishtinës. Edhe në atë kohë Bobi ishte një lojtar, le të themi, i afirmuar. Edhe ka ardhur vllaznimi i ka thonë, a dhe me lut me neve.
edhe këtu më duket ishte viti 81. Edhe në atë vit kur babi u kthy me lutë themi për qytetin e tij, pavarësisht që është rëndësisht i lidhur me klubin e Prishtinës, sepse aty është i rritur, aty është i afirmuar dhe si lojtar, aty ka pasur, ne themi, gjeneratën e artë të futbollit të Kosovës në përgjithësi. Po kur u kthy me lutë me vllaznimin, atë vit babi e takoi mamin. Edhe le të themi që ndoshta pa vllaznimin, edhe ndoshta mos kisha pas ndoshta mundësi me u taku ata dhe me qenë edhe sot në bisedu me juve. Dashuria dy fisht e vërtet. Po, a mund tash me të tregu cili ka qenë dallimi në fush kur ke luajtur për kombëtarën? Cili është ai pasioni veçantë, dashuria veçantë? Kur lun për kombëtarën, por të njëjtën kohë kur lun edhe shumë ndryshe. Shumë ndryshe. Ja, na mesim kompetitor, na jemi le të themi të dhon pas fitores, për me sakrifiku për fitoren, nuk na pëlqen humbja, jemi gjithmonë të lindur në shpirt, jemi njerëz që dojnë të fitojmë, dhe sidomos kur ka të bëj me pas fatin me lutë me klube të mëdhaja. Por në anën tjetër, pavarësisht përgjegjësisë që mund të kesh ti me përfaqësu klube disa herë me qytete milionësh. Mm-hmm. Po flas për Parisin, po flas për Marsejin, po flas për Lazion, për Galatasarayn, edhe në Angli me Sunderlandin, edhe në Nantes, por le të themi disa nga këta klube kanë me, po flas vetëm rastin e Galatasarayt, mbi 20 milion tifoza. Marseja është njësaj, Parisi është njësaj, Lazio është me miliona tifoza. Por kur përfaqëson ti kombin ton, aty të jepet dhe i themi një përgjegjësi pak më të madhe. Edhe ndërkohë edhe kret emocionet shtohen, krenaria shtohet, çdo fitore përjeton me një gëzim shumë më të madh, çdo humbje përjeton me një, dhe të imi një dhim apo me një zhgënim shumë më të madh, dhe absolutisht nuk ka kurfalloj krahasimi qysh përjetohet një lojë me kombëtarën ose me klubin. Neve na vjen shumë i natë, për shkakun ku humbim, por unë mund ku mbike me humb me kombëtarën, ka qenë e përballesha shumë keq humbjen. Edhe për kundrazi fitoren, se na ka ndodhur edhe me fitu, dhe jo pak, ka qenë një gëzim i jashtëzakonshëm, duke sidomos duke parë që në ato vite kombëtara ishte një falloj, le të themi, element bashkus mbar kombëtar, dhe kjo t'jep kje edhe një falloj përgjegjësie më të madhe. Kur po e përmendim tifoz, çfarë ndikimi kanë tifoz tek një lojtar? Edhe që emocionet kanë qenë shumë te kombëtarja kur ke zhvillu ndeshje, çfarë ndikimi kanë pas tifoz në këtë rast? Duke ditë ta lidhim pak edhe me vllaznimin. E dim që vllaznimi ka tifoz, një e klubi që ka tifozri të flakt. Sa ndikojnë tifoz të një lojtore? Besoj që ndikojnë shumë. Për çfarë do lojtore, në qëfë një lojtore i ri, apo në qëfë një lojtore me majkë provoj, sigurisht që ka vënde cila tifozëria është ma prezente, është ma kërkuse, sepse janë disa vende të cilët futbolli është pjesë e përgjithshme e shoqërisë, që përjetohet fitoria, humbja, përjetohet edhe mërënda një shteti apo një kombi, përjetohet mërënda një qyteti. Gjahova është një nga ta qytetet ku, le themi, e curia vllaznimit ndjeket nga gjithë qytetarët, dhe shpesh ka ndodhur kur ka fitore, ka edhe vetë ambjeti qytetit është ndryshe, kur ka humbje, ose kur është më vllaznimi, o ka qenë gjithmonë në momente të vështira, si që ndodhë tani. Okej, jemi në moment pak vështirë të pandemis, sigurisht pak edhe morali, jo vetëm në aspektin sportiv, por edhe pak edhe morali nuk është gjithmonë ngritur. Shpesherë ka qenë edhe një mjet sporti a futbolli me mbajt edhe moralin lartë të sportdashve dhe qytetit. Kështu që sigurisht që kanë ndikim shumë më të lojtarët. Janë disa klube siç e përmendë vllaznimi, kanë themi një presion edhe pak më të madh për me ardhmë e përfaqësu
sepse ka një farë lëkëpeshe të rëndësishme në futbolin tonë. Por në fund është diçka e mirë sepse ne luajmë për këtë lloj emocione, është më mirë me lutje me një stadion plot me mbështetje edhe pak me presion me gjithçka sesa me lutje me një stadion bosh, si cilën po shihim se sa I pakuptim të është sporti dhe futbolli në këtë kohë pandemie pa tifozëri. Në këtë kohë të pandemisë, televizioni thyri për ofron shikuesve dhe gjithë sportarëve që të shohin lojrat që po zhvillon në terrenin e vetë klubi I futbollit Vllaznimi. Po të njëjtën kohë, tifozë nuk mungojnë, ata që janë të zjarrt, duke respektuar masat e pandemisë, ata vinë dhe e shohin lojën offer. Sa po të mungon ty një lojë Vllaznimit me po në këto kohë pandemisë? Ma kum pas, më kara me pa duket një ndeshjen e cilë është transmituar nga televizioni syri, diçka është shumë e mirë, sepse për të gjithë të cilët nuk I mund të I shkojnë, apo tifozat tonë që mund të jenë në vende të ndryshme, apo në shtetet tjera, për me pa klubin e ty në është një kënaqësi shumë e mirë, edhe me kushte teknike, gjithsesi linjetoze, që shifët, pa tjetër që është diçka e mirë, sepse të mbanë pranë skuadrës, por pësoj, futbolli në përgjësi është një moment vështërsie, po flasë në rëndë global vështërsie, cila ka sjellë kjo pandemi, nuk është që ka ndryshuar diçka shumë e madhe të njën Kosovë, sepse kryesisht futbolli financiarisht ka qenë gjithmonë në probleme të mëdha të na, veçanërisht te klubi jonë, në vazhdimisht e kom djek dhe I kom nejt sidomos këto dy vitet e fundit gati pranë shkollës futbolit e cila është e drejtuar nga Bleri Mula Astrid Gojani Arbër Zhubi dhe që të ketë së pakti vazhdimësi në shkollën e futbolit derisa një zgjidhje le të themi më përfundimtare të klubit unë në anën time po mundohem që të gjej njerëz të cilët mund të jenë të interesuar për një projekt me klubin e Vllaznimit, nuk është lehtë se edhe në këto kohë pandemie edhe njerëz disa herë në aspektin investime financiare nuk është momenti më I lehtë, por po bëj çmos që përveç shkollës futbollit sepse të gjej njerëz të cilët mund të jenë të interesuar për të bashkuar edhe me gjetë një stabilitet klubit për disa vite, nuk është e lehtë, po gjithsesi pavarësisht planeve të mia që I kam unë private apo planet të mia profesionale, e kam shumë vështirë të themi sepse kërkesa është edhe nga njerëz të qytetit që të ndihmohet klubi, po mundohem maksimalisht që të gjej njerëz të cilët mund ta shoqërojnë klubin. Po jo vetëm në rëng, le të themi, sponsorash, si që ka pas shumë njerëz dashamirës që kanë duruar me vite financiarisht për Vllaznimin, si që ka bodhe edhe familja ime viteve të fundit, por diçka më shumë në rëng, le të themi, për ta privatizuar klubin dhe për ta quar ndoshta një stabilitet disa vjeçar dhe unë suksese quaj një klub në Kosovë ku le të themi mund të investohet tek të ri tek shkolla e futbollit edhe mos të ketë probleme mbijetese kur një nga sponsorat lodhet edhe pastaj nuk është dikush tjetër për ta vazhduar. Kështu që po mundohem në mënyrën më të mirë që të afroj njerëz për të gjetë një zgjidhje klubit me këmbë në tokë, por më kanë shkruar shpesh edhe gjakovarët edhe tifozat e që është diçka që kam gjithmonë në mendjen time dhe po bëj më të mirën për t'ju ndihmuar. A do të jetë kjo një e mirë shumë shpejt në të ardhmen e afërt? Nuk e di, do mundohemi. Ne kemi dëgjuar, domethënë po flitet ku pas kohë, por ende nuk e dim se kur do të jetë ky moment I Kjo nuk më varet për mua. Un sigurisht që do kisha pas dhe i udhëzoj dhe I këshilloj le të themi potencialisht njerëz të cilët dojnë të bëhen investitor në
në klub që të që të bëhet në fund të këtij sezonit në ver, sepse klubi kalon në momente të vështira, le të themi nuk ka dhe mbështetjen e duhur financiare, është koha pandemisë, ka pas pak subvencione, pak ndihma, e cila është shumë e kuptueshme dhe shumë normale që në këto kohë të vështira le të themi futbolli mos të jetë një nga prioritetet e shoqërisë, sësi në asnjë moment le të themi nuk kemi dorëzuar për t'ia gjetur një zgjidhje. Shkolla e futbollit me gjithë vështirësitë që ka pas ka vazhduar thjetësinë e saj. Unë e kam një nga dëshirat e mira që kjo të bëhet një shkollë futbollit elitare, dinjitoze për klubin tonë dhe që të le të themi ti mundson mas disa vite që shumica e lojtarëve të ekipit parë të dalin nga shkolla e futbollit. Kjo do ishte gjëja më e mirë, por për me realizu këto duhet klubi të jetë stabil financiarisht dhe të ketë mundësinë me marr pjesë në gara pa pas probleme të mbaja financiare e cila rrezikojnë çdo vit. Shpresojmë që të ndodhë, idealisht do ishte vera, por duhen shumë parametra sepse unë të gjithë njerëzve të cilët po mundohem t'i afroj për ta realizuar këtë projekt, së pak ti ja u sugjeroj se ja këshilloj që të kenë një angazhim minimalist 5 vjeçar dhe kjo nuk është një diçka shumë e lehtë. Por siç e thash, unë jam dikush optimist dhe kam shumë dëshirë që të arrij deri në këtë verë para fillimit të sezonit të ardhshëm, por mes dëshirës dhe realitetit është një diferencë e madhe. Por besoj që kemi shansat mia, kam disa le të themi përgjigje pozitive. Kështu që jemi në rrugën e duhur, më ndetë o shofi, kështu që ka pas njerëz të cilët nuk e kanë dorëzuar, kemi edhe Besnikin që është menaxher i klubit, cili asnjëherë nuk është larguar, pavarësisht vështirësive që me mbajt dhe diku gjallë dhe me marrë pjesëmarje vllaznimi në ligë të parë, ku le të themi shumicën e njerëzve ose mbështetjeve kuptohet në këto kohë ka munguar. Duke shpresuar që të shpërblehet secili mundim, secili sakrificë të gjithëve, por në fund të mirën e klubit tonë dhe të mirën edhe sportit në Gjakov. Kështu që do shohim, po mundohemi maksimisht që të ndodhë në verë, nëse nuk ndodhë në verë, do ndodhë më vonë, por kjo është, le të themi, qëllimi. Urojmë që shumë shpejt dhe vllaznimi të jetë aty ku edhe e meriton, të ketë një vend të duhur, pasi që është një klubi më i vjetër edhe ka një histori të begatshme. Luriku, në kësha dasht me vazhdu dhe më shumë bisedhen, po ka që ishte minuta jonë. Në ndërkun, kësha dasht me marrë edhe një mesaj për gjithë tifozët e klubit, për gjithë futbolistët, për njëtën kupë se ju dhe për qytetin nga ana juaj për mes kësaj biseda. Ne faleminderit për bashkëbisedën. Për momentin le të themi një dëshiroj se cilin nga bashkëqytetarëve tonë shëndetin, të kenë hala kujdes derisa le të themi mos nuk ka kaluar kjo kohë pandemie, duke uruar shumë shpejt të kenë edhe akses tek vaksina për njerëz pak më të moshuar apo më të dobët edhe më në rrezik. Dhe pastaj në momentin që të kujdesen për njëri tjetrin të rikthehemi në një farë lloj realiteti, një farë lloj normaliteti, edhe vetëm mirëqenia edhe gjëra të mira. Sa i përket tifozave, ata jam shumë e sigurt që në momentet e para që do kemi mundësi për të rikthyer do riktheheni. Duke uruar që klubi të jetë le të themi në një të ardhme sa më të shpejtë le të themi në një situatë shumë të mirë të një klubi i cili le të themi punon dhe investon tek rinia. Ja, mua më duket gjëra më e rëndësishme për klubin ton pa bisedu për le të themi për suksese, për titulla, për diçka. Për mua do ishte një herë një sukses që ti mundsohet çdo fëmijë që është në Gjakov mundësin me ardhë me lujt me klubin e ti të zemrës, dhe kjo është një qëllim cilin
nuk më lejon të dorëzohem, le të themi. Lorik, faleminderit shumë. Nga Gjakova, unë përshëndes dhe të uroj shëndet dhe gjithat të mirat. U të gjofshim në bisedat e projekte të tjera. Faleminderit. Shumë faleminderit. Mirupafshim. Mirupafshim. Ciao.